Rrugët e brendshme të fshatrave Vashtmishe, Qeras dhe Kakashë bashkisë Maliqi do t'i nënshtrohen rabilitimit. Ndryshimi në buxhet është bërë në një mbledhje jashtëradhe të Këshillit Bashkiak të Maliqit, pasi për shkak të pandemisë nuk u ezaurua fondi që ishte parashikuar për rikonstruksionin e stadiumit të këtij qyteti. Në total janë 2.700.000 lekë që do të shkojnë për rikonstruksionin e rrugëve. Gjithashtu, rruga e Mesmalit do të mirëmbahet për periudhën dimërore. Kemi thirrur një mbledhje jashtëradhe të Këshillit Bashkisë, pasi deri në datën 15 mund të bëjmë ndarje fondesh edhe ndryshime në buxhetin e vitit 2020. Janë dy projekte, një projekt ka të bëjë me sistemim asfaltim rrugësh në njësitë administrative, i cili është një fond rreth 27 milion lek, i cili e mori tashmë miratimin e gjithë anëtarëve të Këshillit Bashkisë. Besoj shumë shpejt do të fillojnë procedurat e prokurimit për sistemim asfaltim rrugësh në disa nga fshatrat më problematik të Bashkisë Maliqit. Dhe e dyta është një fond rreth 7 milion lek, i cili do të kalojë për apo 700.000 lek të themi për rehabilitimin çakëllim në rrugën e Mesmalit, një rrugë të e vështirë për komunitetin e kësaj zone. Duam të bëjmë disa tombino, çakëllim në këtë rrugë dhe besojmë që do të kemi një gjendje më të mirë se ajo që është sot. Duke parë gjendjen e rrugëve në këto fshatra dhe kërkesën e vazhdueshme të banorëve, i është propozuar Këshillit Bashkiak ky ndryshim me qëllim asfaltimin dhe sistemimin e rrugëve në fshatrat e disa njësive administrative.